Përshëndetje poetike, e profesorit ton Prancu Bleshi me rastin e promovimit të librit poetik Të Bardha dhe të Zezat, E Bardha dhe të Zezat të Detës. I lexova det vargjet e tua, hovet e shpirtit shkruar në rrugë të jetës, dhe gjeta në to trille fantazie e gjurëm të hirta në kërkim të zvërtetës. Gjeta në vargje dashurinë e zjarë, përfisin tëmë dhe gjakun arbror, por ata që e deshe, që e deshen jetë, e mbetën nëndrat tua, meteor. Dhe të gjojnë me zvargje zërin tëndë, zërin që vjen nga kula, buz një proni. Hej, po vjen djali, djali tim tani, po vjen nipi, Aleksandr Gjoni. Dë gjoj zërin tëndë për kastriotin, gjergjin zëmalë, sfidusin e sultanit, dhe në del për para vargjit me dritë, Një zë po del nga gryke me zhgëranit, e duke ecur me vargjet e tua në Atlantik, pi dhe unë në detin e dashurisë, pi dhe zemra mbushet më me gëzim për fluturim me shqipeve drejt lirisë. Dhe ecë për mes vargjeve si mes detit, detit me valj të shpirtit tënë të gjërë, po më dhem zemra kur të shoh kolombë, midis dalgëve të egra shpre së prerë. Më dhem zemra që ishë dhem ty, për gjokbecin shokun ton të vjetër, po ti e në gjallë detë në poezi, ndaj fash me vete, ja, vjen një tjetër. Po vjen ti, detë, me vargun e lëmuar, ty hysh krenarën palatin e poetve, dhe ndihem mirë që tulltoj me ty, nga fminia me jetë të jetëve. Tu shtektojnë e bardha dhe të zeza, me këngët dhe ëndrat e mia. Shtektojnë drejt në universi për dritë, Urim bretresh e artit, poezia.